Rindërtimi është një kapitull i rëndësishëm i punëve të bëra në qytetin tonë. Këtu e kemi prekur me ndërhyrjen e pallatit DS4, me ndërhyrjen e pallatit të ri, por brenda vitit 2024, me mbështetjen e qeverisë shqiptare, me mbështetjen e kryeministrit, ne do të mbyllim gjithë programin e rindërtimit dhe do të fusim në shtëpi të gjithë banorët që presin ende banesat e tyre. Kemi konvikti në shkollën profesionale, kemi shkollën Isu Ferra që po bën një palestër të re, e shumë e shumë të tjera që na presin. Dhe ky program është një program i cili do të finalizohet 2024, pra ato shkolla që janë proces, dhe nuk do të ketë më nevojë për dekada për të investuar në infrastrukturën arsimore, sepse tashmë në Durrës kemi standarde bashkëkohore europiane për fëmijët dhe për nxënësit dhe për mësuesit. Durrësi të jetë porta e zhvillimit, të jetë poli i zhvillimit ekonomik, të jetë porta e turizmit, ashtu siç ka qenë deri më sot, por duke shkuar me një vizion transformues për Durrësin e 2030-s. Në datë 14 le të shkojmë gjithë së bashku të votojmë Partinë Socialiste, kandidatët e Këshillit Bashkiak të kësaj force politike, kryetarin e bashkisë numrin 2, për të vijuar së bashku me Edi Ramën projekte transformuese të qytetit tonë. Faleminderit fitore.